A është ekzistenca e një pakti mes jush dhe rithemelimit që sot vendosi të abstenonte për të pasur në fakt një akordancë, ashtu siç ju akuzuan edhe për amnistinë, se radhe është Pala Basha e disa eksponentë të tjerë opozitarë që thonë se keni një pakt për bashkët për një mbasë gjerë komunikimi dhe kompromisesh ku hynë edhe ky komisioni posaçëm parlamentar. Abstenimi mund të jetë një skenar i tyre dhe më pas do të bashkohen me ju, do të jenë në sinkron për këtë nisë? Vetëm Lulsim Basha dhe të titë mund të shohë palë aty ku ka vetëm grupe parlamentare, deputet dhe çështje. Çështje që janë të shprehura, jo vetëm në formën e tekstit, por edhe të vullnetit politik, në këtë rast për të ngritur një komision ad hoc parlamentar, një komision të posaçëm mbi këto tre çështje, ku janë të ftuar të gjithë deputetët e opozitës, të gjitha grupet, ku duhet ketë përfaqësim të gjërë, ku jo vetëm deputet, por ekspert vendas edhe të huaj, element shoqërisë civile, të medias, të grupeve të ndryshme, duhet të jenë pjesë e debatit, sepse çështja e integrimit evropian dhe Shqipërisë në Bashkimin Evropian brenda 2030-s është një çështje e të gjithëve. Integrohet Shqipëria, nuk integrohet qeveria. Ne këtë e kemi bërë të qartë dhe sot në kuvend e shtrim dorën e bashkëpunimit, pavarësisht pamundësisë së opozitës për ta kapur këtë dorë, sepse si duket është i ka të dyja duart e lidhura aty poshtë ballkonit.